Agim Cana i prezentohet për para lojtarve dhe njës zyrtarish punën si treneri vlaznis duke zënë vëndin e Hasan Ligës të larguar dhe i shteteve të bashkuarat të Amerikës. Duket se kjo do tjetë e treta vërteta e ti në kryet të pankinës pasime herët drejtori shkudranët në sezonin 2008-2009 dhe 2013-2014. Me gjithë në situatat të ndryshme, në kryet të ekipit premton të bëjmë më të mirën për të arritur objektivin përfundimtar atë të ngjitjes në Super League. Një për një dëshirë pekajësh me imja, asë njërë nuk i kam thënë jo vlasnis, sa erë ka pas nevoj, dhe mendoj që është një gjithetet që unë jam djerë shumë mirë si trajner, edhe në mardhonjet me njerëzit, shu që pse jo edhe kësa e radhe, unë e pranova pa kushte në aspektin profesional, jo nga situata që ndodhet vlasnia, se unë e ka marrë në dy situata gjithmonë të kundrë dhe njerë për kampion njerë në situatë më të vështirë, Mendoj që është një moment që tashmë duhet të konsolidohet, sepse vlaznia nuk e meriton që të luaj në këtë kategori, sepse është një një pelle futbolit shqiptar dhe patë futbol superiorja kanë dalur frymen. Me gjithë se e suria është të mirë, azër nuk është arritur për Superligën, prandaj kërkon pun dhe angazhim maksimal. Azër nuk është arritur dhe ajo që është më kryesoria edhe në basti pushimi, duhet këthemi në mentalitetin e asaj që ka kaluar, sepse unë marë një pun të lën nga miku im dhe nga i trener shumë i mirë si Asan Lika që ka bërë një pun të shkërqyër dhe mendoj që duke i lën të gjitha këto aludime, fjale e parti i thash, kemi nevoj pun, pun dhe vetëm pun. Ndeshja me beslidhjen do tjetë testi pari canaj, i cili kundështarit je vlerësimet e duhura. Beslidhja është një skuadrë me tradit dhe mendoj që do të bëjmë qështë që e mundur që të të realizohme objektivin gjithmonë në ndeshjes më të afer, si që është me beslidhen për të marë maksimumin. Kontrata me vlaznin është deri në fund të sezonit, por shpreson edhe për mëtej, pasi ekipi të ketë kaluar një kategori me lartë. Të flasësh për një të artë me duen disa piketa që të gjithë nejdim, në idim në rath parë duhet bugjeti, sepse pa bugjet maksimal në poshofim superiore, ekipet që kanë bugjet, kanë ma lojtarët më të mirë dhe janë hafër objektiva për titullin kampion. Në fund i pyetur për presionet që kanë egzistuar me herët të kvaznia dhe a ka biseduar për këtë me Hasan Liken, ca i shprehet. Nuk kam pas asë një kërcenim, një kur është korekt në punë në të gjitha mardhënjet me njerëzit dhe ja pakun kujdo, unë në dalë lishëm në qytet, kam dalë lishëm në qytet dhe shpresoj edhe kësaj radhe të bëjgjën e duhur, sepse futbol ishtë futbol, ka aftësit dhe unë i kam darë shdoj gjë dhe të gjithë më njojnë